Të nderuar miq, të dashur vëllezër dhe motra më Krishtin, ja ku jemi së bashku në emisionin për jashtëm besimi krishterë ortodoks. Në këtë emision do të flasim për tundimin e vetë gjyqësisë dhe ligjin e faljes. Mu themi që nga momenti parë kur të para krijuarit Adami dhe Eva më katuan të deu nga kënaqësia tek e prurse e vetë hynizimit osforik, që prej atere kur Kaini vrau vëllain e tij Abelin si pasojë e xhelozisë dhe smirës, deri më sot edhe deri në ardhen e dytë të Krishtit e keqja e ka ndjekur dhe do ta ndjek natyrën njerëzore si ndryshku bakrin ashtu dhe papastërtia trupin. Na thotë një shenjtor i madh i shkretitës Shenandoni. Natyra e njeriu mbetet e njëjtë, edhe pse kemi arritur arritje të mëdha teknologjike, errësira e ferit është pjesë përbërëse e gjithë ekzistencës njerëzore. Pasi atmosfera e tokës është është mbushur me erë gjaku. E gjithë bota edhe në këtë shekull u shqet çdo ditë me lajme për vrasje, tortura, konflikte vllavrasëse të njerëzore. Mund të them se rrjet e errëta të urrejtjes, hakmarrjes mbulojnë në dritën qellore të dashurisë që njerëzit duhet të kenë mes njëri tjetrit. Mund të themi se njerëzit i krijojnë ferin vetes së tyre. Ky realitet i zymë të reflektohet çdo ditë në marrëdhëniet tona shoqërore, të cilat shpesh na rezervojnë surpriza të pakëndshme. Mo themi se tradhtia, padrejtësia, gënjeshtra dhe mashtrimia veprime që ja bërë të zakonshme dhe shëmbin gjithë botën tonë. Dhimbja dhe dëshpërimi që përjetojmë nga njerëzit e tjerë na pushton me ndjenja zëmërimi, urrejtje dhe hakmare, të cilat mo themi janë të vështira për të nduar për një kohë të gjatë dhe shumë herë na shoqërojnë me vite në psiqikën tonë, në qenjen tonë. Ndoshta ju kanë bërë padresi në punë, kanë përfituar nga ju, nuk ju kanë paguar atë që meritoni, ose njerëz me sjellje të keqe ju shajnë, ju fyejnë, kanë shpifur për juve, ose diçka më tepër, ju kanë keq trajtuar, kanë abuzuar, ose kanë kryer krime të tëmëshme kundër qenieve njerëzore, si ato që ne shikojmë rëndomt sot në përlajme, vrasje, përdonime, rëmbime, diçka tjetër. Kur ne i përjetojmë këto sjellje vërtet të neveritshme dhe çnjerëzore, gjë e parë që na vjen në instinktin ton është hakmarrja dhe ndëshkimi. Në fakt shumë herë opinioni publik mbron vetë gjykimin dhe hakmarrjen në krime veçanërisht të tëmëshme. Njerëzit janë më të gatshëm të kthejnë të keqen sesa të mirën që u është bërë, pasi mirënjohja është të barë për njerëzit, kurse hakmarrja është të kënaqësi. Na thon një historian romak, Taciti, pra në shekullin e dytë pas Krishtit. Vetë gjyqësia ose vetë drejtësia dhe hakmarrja është ndëshkimi i një të keqe ose marrja e kënaqësisë për ndonjë dëm që na ka bërë dikush. Prandaj dhe njerëzit janë më të prirur drejt vetë gjykimit sesa faljes ose drejtësisë si mund të bëjë për shembull organet e tjera që të cilat janë neutrale. Mund të themi që vetë gjyqësia gjendet në hapat e para në gjithë kulturave dhe shoqërive njerëzore. Edhe sot gjendet kryesisht aty ku niveli arsimor është i ulur, por edhe besimi ose dia fetare. Hakmarrja nuk duhet ngatruar me mbrojtjen ligjore që e bëjnë institucionet, sepse hakmarrja është një sulm i vetëdijshëm me qëllim që t'i kthemi atij që na fyen. Hakmarrja ndahet në hakmarrje personale ose kolektive grupore. Në hakmarrjen individuale kemi individ kundër individit, në hakmarrjen grupore kemi familje kundër familjes, fis kundër fisit, vend kundër vendit. Hakmarrja e gjakut konsiderohet si një detyrim i shenjtë dhe që ka qenë zakon në gjithë shoqëritë primitive, pra për të marrë gjakun i atij që i është marrë jeta. Dhe në qoftë se nuk merret ky gjak sipas këtyre kulturave dhe feve të primitive dhe të lashta, atëherë jo vetëm të gjallët nuk janë në paqe, por edhe të vdekurit nuk janë në paqe. Brapa hakmarrjes në grup qëndron një familje ose klane të organizuara, të cilët bëjnë pra një hakmarrje kolektive. Kështu, çdo fyerje ndaj një antari konsiderohet fyerje e drejtë për drejtë ndaj një grupi në cilën bën pjesë dhe viktima.
Por le të flasim se si shoqëria njerëzore është përpjekur për të zgjidhur problemin e gjyqësisë ose vetë gjyqësisë. Tek Levitiku ne mësojmë këtë parim, sy më sy ose dhëmë për dhëmë. Por kjo gjendet në ligjin që Zoti dha Mojsiut. A mund themi se ligji Mojsiut është një ligj hakmarës? Duhet dim se shumë njerëz i referon ligjit të Mojsiut për të bërë vezgjësi, do me thënë, sy për sy. Po cili është kuptimi i kësaj dispozite ligjore që Zoti i dha popullit Izraelit në përmjet Mojsiut? A përcakton kjo vetë drejtësi ose vetë gjyqësi dhe hakmarje? Për të përgjigjur kësaj pyetje, duhet sqarojmë sistemin juridik të kohës nga cili varet parimi i mësipër në mjedisin shoqëror të kohës ku u dha ky ligj. Ligji i ndeshkimit, jus talionis quhet, i njohur në të gjithë antikitetit, ekziston më shumë dispozita të kodit të Humarabit, pra ishte më përpara se të vinte ligji i Mojsiut. I cili thoshte, nëse një njeri dëmton syrin e një zotrie, atëherë syri i tij dëmtohet. Nëse i dëmton syrin sklavit të tjetrit, ose i thyen kockat sklavit, ai do të paguajë gjysmën e çmimit të blerjes së sklavit. Pra ky ishte ligji i Hammurabit, i cili siç thash, ishte përpara se të vinte ligji i Talionit. Ky ligj i Hammurabit pra shikoj se ishte një ligj që nuk zgjidhte problemet sociale, sepse pavarësisht se kishim të njëjtën vepër penale mund ta quajmë, të njëjtin krim, por ndëshkimi nuk ishte i njësojtë sipas klasave sociale. Pra, ndryshe ndëshkoi një njeri i cili ishte në një shkallë të lartë, pra një zotëri, ndryshe ishte një sklav. Prandaj ky ligj i Hammurabit nuk e zgjidhte drejtsin ashtu siç duhet. Prandaj, u dha dhe ligji i Talionit sy për sy, dhëm për dhëm. Por, ndryshimi i ligjit të Talionit nga ligji i Hammurabit ishte sepse në ligjin e Talionit nuk kishte ndryshime klasës. Pra, ai që bënte një krim, kushdo qoftë ai, ai shkonte përpara gjykatësit dhe gjykatësi gjykonte si atë që bënte krimin, si të viktimën dhe ai jepte drejtësi, pa parë në fytyrë ose dhe në mosh, por se cilin e gjykonte me drejtësi. Pra, çdo njeri, pavarësisht tash klasës sociale që kishte, ai ishte i barabartë për para ligjit. Kështu që ligji i Talionit ishte shumë më lartë se ligji i Hammurabit, sepse Zoti nëpërmjet këtij ligji kërkonte të vendoste barazinë sociale tek populli i Izraelit. Pra, qëllimi i këtyre dispozitave nuk ishte akmarja, që u dha, po ishte thjesht nevoja e mbrojtës së sigurisë së jetës dhe i barazisë sociale, po ashtu ishte edhe krijimi i frikës së njerëzit që ai të kishte kujdes para se të bënte një krim, sepse në qoftë se ai do hiqte një sy ta zënë, do priste një dorë ose do dëmtonte diçka, ai do ta pagonte në jetën e tij ose me pasurinë e tij, pavarësisht klasës sociale që kishte. Por përfaqësuesit e judaizmit zyrtar e kishin shëndruar kuptimin e ligjit të Talionit në një ligj hakmarje. Dhe kështu ata përmbysën kuptimin e vërtet të ligjit që u dha nga Zoti nëpërmjet Mojsiut për popullin e dhjatës vjetër, i cili, si thamë, se theksonte nevojën e drejtësie të barabartë sociale, por jo të hakmarjes. Por, si thash, judejnë të nxitur nga instikti i hakmarrjes e kishin tjetërsuar këtë ligj dhe më shumë mëshonin hakmarrjes vetëgjysisë sesa zbatimit të ligjit në të gjithë atë kuptimin dhe konceptin që ai ishte dhe për çfarë ishte dhënë. Prandaj dhe Zoti Jezu Krisht kur erdhi dhe e përmbushi në veten e vet gjithë ligjin, ai tha këto fjalë: "Keni dëgjuar se është thënë sy në vend të syrit dhe dhëm në vend të dhëmit." Por po them juve, të mos i qëndroni kundër të ligut, por ati që të bjerë ty në një shuplak, në faqin e djatë, ktheja edhe tjetër. Ndërsa, vegjysia dhe akmarja janë mëkate, janë një gjendje jashtë natyrës,
dhënia e drejtësisë shprehet një gjë e natyrshme tek njerëzit. Por Isu i na fton që të marrim atë që është e mbi natyrshme, pra të marrim atë që vjen nga hiri dhe fuqia e Perëndisë, që është falja hyjnore. Ai na mëson: keni dëgjuar se u thënë, të duash të afërmin tënd dhe të urresh armikun tënd. Po un po them juve, doni armiqt tuaj, bekoni ata që mallkojnë juve, bëjni mirë atyre që ju urrejnë dhe lutuni për ata që ju bëjnë keq e ju përndjekin, që të bëni bitë atit tuaj që është në qiell, sepse ai bën diellin e tij të lind mbi të ligj e mbi të mirë, dhe lëshon shiun mbi të drejtë e mbi të padrejtë. Ne dim që Zoti Jezu Krisht ishte ai që jo vetëm i tha këto fjalë, por ai zbatoi tek vetja vet. Ne dim që kur Krishti padrejtisht u vendos në kryq nga një hakmarrje eosforike e judenjve, ai nuk i shau, as nuk i mallkoi. Mallkoi ata, të cilët poshtë kryqit e shanin dhe e mallkonin Krishtin. Por ai tha këto fjalë: "Fali o atë se nuk din se ç'bëjnë." Isui e kthen ligjin e dhjatës së vjetër në kontekste të sakta interpretuese, në të njëjtën kohë na nxit të kalojmë nga ia e ligjit në dritën e hirit të Perëndisë, që është dashuria. Jo dashuria vetëm për atë që na duan, por edhe për ata që nuk na duan. Pra, dashuria edhe për armiqt. Sepse dashuria është ajo që nuk mban mëri, është dashuria është ajo që gjithmonë jep dhe fal. Krishterimi, duke kapërcyer ligjin e ndëshkimit të talionit, propozon parimin e dashurisë për të afërmin dhe kthimin e së mirës, e kthimin e të keqes jo me të keqe, por të faljes. Si thotë dëshën Mark Asketi: ai që beson në Krishtin, që flet për faljen, pëson padrejtësi me dëshirë si pas besimit të ti. Të mos harojmë më tepër atë që shkruante edhe poeti anglez Alexander Pope në shekullin e 18, që thotë: të gabosh është njerëzore, të falësh është hyjnore. Mësimi i Zotit tonë Jezu Krisht për faljen dhe për dashurinë nuk është thjesht një teori morale, por mishërohet dhe përjetohet në jetën e shenjtorëve tanë. Pra, Krishti vërtet i tha dhe i bëri këto parime të dashurisë, pra të dashurisë dhe të faljes, por nuk betëm vetëm të Krishti, sepse shumë mund thonë që vërtet Krishti i bëri, por Krishti ishte Zot, Krishti ishte edhe njeri, pra i përsosur, kështu që ai mund t'i bënte, kurse ne jemi njerëz të dobët. Por ja, po të lexojmë jetët e shenjtorëve, do të shikojmë se vetë shenjtorët, të cilët ishin si njerëz si ne, me mish dhe me gjak, me shpirt njerëzor, me problematikat tona shumë herë ndoshta më të vështira, me padrejtësinë që na bëjnë ne shumë herë më trënda se ne, ata vepruan ashtu si veproi Krishti. Shembulli një tipik për ne krishterë ortodoks është Dionisi i Zakynthos, i cili fali vrasësin e vëllait të tij. Ky vrasës ishte një vrasë me pagesë dhe vrau vëllain e Shën Dionisit për shkak të disa grindje familjare. Vrasësi pas vrasjes shkoi në përmale në mënyrë që t'i shpëtonte zemërimit të hakmarrjes të njerëzve të viktimës, dhe ai shkoi pastaj dhe arriti në manastirin ku ishte Shën Dionisi. Vrasësi, pa e ditur afërsinë e shenjtit me viktimën, i kërkoi që të fshihej. Shenjti me qetësi kërkoi që të mësonte arsyen sepse e akuzonin, dhe pastaj kuptoi se ai kishte vrarë vëllain e tij. I tronditur nga vdekja e vëllait, shenjtori kujtoi fjalët e Zotit në kryq për ata që kryzonin: "Fali o atë se nuk din se ç'bëjnë." Prandaj ai zgjati dorën e vrasit dhe bekoi duke falur atë. Pas pak erdhen ata që kërkonin vrasësin në manastir, por shenjtori nuk e tregoi ku kishte fshehur vrasësin. Pas largimit të atyre që kërkonin, shenjtori e çoi vrasësin në derën e manastirit dhe me anë të një varke e ndihmoi që të largohej. Shën Dionisi, pavarësisht se ishte si njeri si neve, ai nuk i nështrua tundimit për të hakmar, instiktit që kemi gjithë si qenie njerëzore. As nuk kërkoi drejtësinë në gjykatë, por ai përjetoi këtë gjendje të lavdysinore të faljes, duke përjetuar ato çfarë përjetoi Krishti në kryq. Dhe u bë ngjashëm me Krishtin, sepse edhe ai fali
armisht e ti dhe nuk kërkoj akmarje, ashtu si dhe Krishti, si tham, i fali armisht e ti dhe u lut për ta duke thëm fali o atë, se nuk din se ç'bëjnë. Falja është lufta dhe ushtrimi i dashurisë që në fund shëndrohet në gëzim dhe të çon në shpëtim, siç thekson në mënyrë karakteristike shumë pajis agjëriti. Nuk ekziston gëzim më i madh se gëzimi që ndjejmë kur pranojmë padrejtsinë. Uroj, thot, që të gjithë njerëzit të më padrejtsojnë. Ju them sinqerisht, gëzim më të ëmbël shpirtëror e kam ndier në padrejtsi. Unë nuk mund të haroj, dëgjoj nga shumë njerëz. Është e pamundur të haroj të keqen që më ka bërë filani. Shumë njerëz mendojnë se të falësh do të thotë të justifikoj atë të keqen që më ka bërë tjetri, madje disa barazojnë falin me mungesën e dinjitetit nga ana e viktimës. Pra, viktima, jo vetëm, si them, abuzohet, keq trajtohet, por edhe tregohet inferior ndaj atij që e ka viktimizuar. Por falja nuk ka të bëjë me personin tjetër. Falja ka të bëjë me personin e vetes tonë. Falja mund të na maturoj, të na shliroj, të na bëj të ripërcaktojmë pozicionet dhe opinionet që na shkaktojnë ankth dhe shqetësim. Nëse ne nuk arrim të falim, ekziston riziku i krijimit të një hidhërimi dhe zemërimi kaq shumë të madh në brendësinë e shpirtit ton, i cili përfundimisht mund na drejtoj në marrëdhënie të ngurta, madje, si them, agresive ndaj njerëzve të tjerë. Dhe kjo do na prishë të gjithë shëndetin mendor dhe fizik, por edhe cilësinë e jetës sonë në përgjithësi. Është një shprehje popullore që thon uthulla e keqe prishën e vet. Prandaj, një njeri që nuk fal, ai ka brenda gjithmonë zemërim dhe dëshirë për akmarrje. Kjo e turturon shpirtin e tij. Pra është një energji negative që është brenda ti dhe e trazon dhe e prish cilësinë e jetës dhe mbi të gjitha ka krijon probleme psikologjike edhe fizike. Falja ndihmon për të lënë pas ndjenjat e dhimbshme dhe për shkruar nga pesha e atyre që janë shpesh të padrushme, për të qenë në gjendje të bërsojmë përsëri njerëzve të tjerë, të investojmë në marrëdhëniet tona me ta, ndjenja që bashkëpunojnë dhe frymëzojnë. Falja afron shlirim nga ndjenjat e pakëndshme, afron qetësi shpirtërore, pastrim psikologjik dhe kënaqësi morale për individin që fal, duke larguar kështu ndjenjen e dhimbjes, që është e padrushme shpeshherë. Kujtimi se keqe që ka ndodhur dhe të ndaluarit vazhdimisht në të, na bën që të përjetojmë ndjenja dhe mendime negative dhe të vendosemi në rolin e viktimës. Dhe kjo shqetëson shëndetin mendor, si shta më sipër, dhe qetësinë e personit, shkakton mendime akmarje, sjell ankth dhe simptoma depresioni. Përkundrazi, procesi i faljes e shliron personin nga dhimbjet mendore, shpirtërore, dhe përjeton për shkak të sjelljes së keqe që i përjeton për shkak të sjelljes së keqe që ai ka marr, pra të asaj çfarë ati është bër. Duke falur, ne jemi të falur, sepse duke dhënë marrim, ashtu siç na thot edhe lutja zotërore. Aty ynë që në qiell, fali mëkatet tona ashtu si ne i falim fajtorët tanë. Sepse vetë Zoti tha, në atë mas që do i masin të tjerët, juve, ma të mas do t'ju mas Perëndia. Falja të dashur më Krishtin afron shëndet fizik, sepse dihet se shëndeti mendor, psikologjik, është i lidhur drejt për drejt me shëndetin trupor. Në kohët e fundit, mjekësia i ka dhënë të drejta kishës, e cila gjithmonë i ka trajtuar problemet shëndetësore, trupore, me zgjidhjen e problemeve shpirtërore, pra me barrën e mëkatit ose zemërimit të akmarjes. Prandaj, kështu, ku njeri u shirohet shpirtërisht, a i fillon dhe shirohet trupërisht, sepse shpirti i jep jetë trupit. Prandaj, nuk duhet harrojmë faktin se ne falim kryesisht për veten tonë, për të mirën tonë, në mënyrë të heqim qafe, zëmërimin dhe akmarin, që të kemi një gjumë të qetë, pa u përdredhur me mendimet e akmarit dhe inatit brenda vetesonë. Falja e vërtet do të thotë ndjejmë dëmshuri dhe mirëkuptim për çdo që na ka lënduar, duke kuptuar se vëllai që na lëndon është i sëmurë dhe ka nevojë për shërim nga pasionet e tij që krijojnë probleme në marrëdhëniet shoqërore.
Ka përcimi i ndërgjeshëm i ngjarjes së pakëndshme që na ka hidhuruar dhe emocioneve negative që ajo ngjarje sjell nuk është e pamundur dhe as nuk kërkon për ulje personale përkundrejt dhënuesit. Përkundrazi, kërkon vetëdije, vetëvlerësim, vetëbesim, burrëri. Pranimi i vetvetes me gabime dhe dobësitë tona promovon aftësinë për të kuptuar dhe dobësitë e njerëzve të tjerë. Të dashur më Krishtin, gjithmonë neve kemi një vizion ose këndvështrim të gabuar, sepse është ajo që tha Krishti, hipokrit. Hiqe më parë trarin nga syrit, pasaj shikon ashpën të syrit vllajt. Ne kemi një objektiv që mëkatet dhe padrejtësit tona zvoglohen dhe mëkatet dhe padrejtësit e tjerëve zmallohen. Duhet të ndryshojmë objektivin, pra duhet të zmallojmë tonat dhe të zvoglojmë të tjerëve. Dhe aq më tepër, ne duhet dim se të gjithë jemi mëkatar, të gjithë vim në një shoqëri mëkatare. Pra, pa tjetër duke qënë të gjithë të sëmur, neve sëmurin dhe infektojmë njëri tjetrin dhe ndikojmë negativisht njëri tjetrin. Si që kërkojmë neve, të jenë tolerant të tjerët me ne, kur ne gabojmë mëkatojmë, pa tjetër dhe ti këtë duhet t'ja kërkosh ose t'ja o afrosh edhe të tjerëve. Aftësia për të falur të tjerët varet nga sa i sinqert je me veten tënde. Shkenca më e madhe për njeriu është njohja e vetvetes, thot Shën Klementi i Aleksandrisë. Kur njeriu njeh veten, ai njeh natyrën, kufit dhe mundësinë ekzistencës së tij dhe mund të pozicionohet drejt pe Perëndin, me të afërmin, dhe është e pamundur të arrijmë në faktin e faljes pa vetëdijen e mëkatisë son personale që banon brenda nesh. Është e pamundur që të arrijmë në faktin e metamorfozës son pa njojen e sklavëris personale ndaj pasioneve. Njoja së mundjes son nuk është një dobësi psikologjike, por është vendimi njeriut që të kuptoj se të gjithë mëkatuan dhe të gjithë u shterë lavdje Perëndis dhe drejtsojnë falas me anë të hirit në përmjet shpërblimit që në Zotin Isu Krisht, në thotë Apostull Pavli në letën drejtuar Romakve. Prandaj, të dashur më Krishtin, asnjë nuk është i drejt, të gjithë mëkatuan, të gjithë meritojnë të ndëshkohen, por u shpëtuan me anë të hirit, pra si shtot dhe apostulli, në përmjet Isu Krishtit, në përmjet shpërblimit dhe shpagimit që na bërja i me gjakun e ti, që nuk e ktheu të keqen me të keqen. Duhet kuptojmë se gabimet nuk bëjmë vetëm të tjerët, por bëjmë edhe neve. Kjo ndjenjë mëkatit është dhuratë e madhe nga qielli, me madhe si shikimi i angjëve, na thotë Arqimandrit Sofroni. Dhe kjo ndjenjë e drejton njeriu në arritjen e mundësisë të faljes. Në qovë se neve, pra, ndërgjesohemi se jemi mëkatar dhe fajtor, dhe ju kemi bërë mëkate dhe faje të tjerëve, kështu, kur jemi të ndërgjesuar, e kemi këtë ndjenjë, këtë vetëdije të mëkatisë son, të padrejtësive ton ndaj tjerëve, dhe kemi një frymë pendese, pa tjetër do të jemi shumë tolerant, kur dikush na ka bërë diçka tjetër, sepse fundja fundit do të themi, kështu kemi bërë, kështu edhe po na i bëjnë. Çdo plak trupore apo shpirtërore kërkon kohë që shërohet e gjitha. E njëjta gjë vlen dhe me faljen. E një veprimi apo një sjellje e cila na ka lënduar shumë. Falja është një veprim i ndërgjeshëm dhe një vendim i cili maturohet gradualisht me kalimin e kohës. Koha që i duhet dikujt për të falur ndryshon nga personi në person. Varet nga shumë faktorë si pjekuria e tij intelektuale, serioziteti dhe pasoja që ai ka pësuar, situatat specifike, kush është dhunuesi, nëse ky fundit e njeh gabimin dhe me gjitha nëse shfaq shenja pendimi të sinqeriteti ndaj atij që ka dëmtuar. Pra, janë disa faktorë që kushtëzojnë, siç thamë, faljen e plot. Prandaj dhe Zoti pret secilin prej nesh që të marrë pozicionin e tij. Ai nuk na gjykon më një herë, edhe kur bëjmë padrejtësi, por edhe kur na padrejtojnë dhe ne dëshirojmë në instinktin e parë të akmerrim. Ai punon me neve brenda lirisë son që neve të mësojmë të falim. Sigurisht jo të gjithë besimtarët kanë të njëjtën pjekuri shpirtërore për të lënë pas ndjenjat e pakëndshme të zemërimit. Por ky nuk është justifikim. Kërkon stërvitje, përpjekje dhe dhimbje që ne të mësojmë të falim. Përderisa askush nga ne nuk mund të fitojë befas dhuratën qellore të dashurisë dhe të faljes, siç na mëson në jetën e tij të shenjtë Shën Dionisi Zanqithës. Edhe ai arriti të fali armikun ose vrasësin e vllajt vet jo më njëherë, por ai kishte bërë ushtrime shpirtërore, kishte mësuar të falte gjëra të tjera që ishin
më të vogla, dhe kështu kur arriti provimi më i madh i jetës së tij, ai e mori këtë provim. Sepse ai ishte ushtruar, në falje, por ishte kërkonte çdo ditë hirin e Perëndis dhe hiri Perëndis i cili ishte tek ai sipas asketizmit, lutjes, vetëpërmbajtjes edhe edhe gjithë përpjekjeve të tij dhe mbi të gjitha sipas dijes së fjalës së Perëndis, ai arriti që të falë armikun e tij dhe vllajt e tij në një situatë kaq të pazakontë. Le të falim me sinqeritet vëllezrit tanë dhe le të studiojmë me thjesi dhe me përusi shkallën e Shënjoan Sinaitit, i cili, për ata që e kanë lexuar dhe kanë mundësi ta lexojnë, nxit në fjalimin e tij të parë të largohet nga jeta e vjetër e pasioneve, e urrëties dhe mëkatit, e tërheqjes në të mirat materiale dhe nga dashuria egoiste për veten, të eci me përusi drejt takimit në ngjashmëri me Perëndin. Ashtu siç na thot dhe ai, se Perëndia është dashuri, siç ta mëson Shën Joan Ungjillori. Pra, ne në qoftë studiojmë shkrimin e shenjtë, por dhe etrit e shenjtë, siç edhe tham, të gjithë na mësojnë se gjithë qëllimi i të qenit një besimtari krishter, nuk është thjesht të bëjmë disa gjëra morale, formale, të bëjmë thjesht të mirë nga ana edukatës. Siç këtë e shikojmë për shembull rëndom në Perëndim. Njerëzit në Perëndim, ndryshe nga bota e lindjes, janë më të edukuar, janë të mirësjellshëm. Dhe ne, kur i shikojmë në fillim fare, themi sa njerëz të mirë. Por, mos harroni se brenda asaj edukate, kulture që është vendosur për ushtrimit në shumë kohë, fshihet brenda një arrogancë, fshihet brenda një shpirt dinak, fshihet brenda një perversion. Prandaj, të dashur më Krishti, ne nuk kemi thirrur thjesht të bëhemi të mirë, thjesht në edukat, po ne duhet të bëhemi të ngjashëm me Perëndin. Pra të hynizohemi, që do të thotë të ngjasojmë Perëndis. Njeriu nuk mund të ngjasojë Perëndis në asnjë gjë, as në lavdi, as në fuqi, as në dituri, as në forcë, por ku mund të ngjajë? Në dashuri. Ashtu pra, siç ngjau edhe Shën, si thamë Shën Dionisi Zaqindhos, Krishtit. Siç fali Krishti armiqtë vet, fali edhe Shën Dionisi armikun e vllajt tij dhe të vetes së tij. Prandaj ne duhet të këmbgulim në dashurinë që na bën të ngjashëm me Zotin. Prandaj edhe thot Shën Pavli që virtuti i dashurisë, virtuti më i lartë. Tre janë virtutet më të spikatura: besa, shpresa dhe dashuria. Edhe më e larta ndërtohet dashuria. Besa dhe shpresa do të ikin, sepse do jetë një ditë që neve nuk do kemi më besim se do e shkërkojmë Perëndin, as nuk do kemi më shpresë sepse do analizohen ato që Perëndia na ka si premtuar, por do mbetet dashuria. Dashuria për Perëndin, dashuria për të afërmit. Shën Joan Gujarti na mëson shumë bukur dhe shumë qartë. Nëse të them krashmosh shumë herë, më sjell si justifikim sëmundjen e trupit. Nëse të them jepu të varfër, më thua si i varfër dhe ke fëmijë për të rritur. Nëse të them që të vish rregullisht nëpër takimet e kishës, më thua kam punë të ndryshme. Nëse të them i vëmendshëm ndaj atyre që thuaj në kishë dhe kupto thellësitë e fjalëve të Perëndis, më sjell si justifikim mungesën e formimit. Nëse të them kujdesu që ndihmosh shpirtërisht vëllain tënd, më thua se nuk më dëgjon kur e këshilloj, sepse shumë herë i kam folur, por ka përbuzur fjalët e mia. Por nëse të them, lëre zemërimin dhe fale vllajin tënd, cilin justifikim mund të përdorësh për të refuzuar, sepse mendoj nuk mund t'i sjellësh si justifikim as sëmundjet e trupit, as varfërin, as mos formimin tënd dhe as gjë tjetër. Për këtë arsye, për gjitha mëkateve tua, ky mëkat do të jetë për ty i pafalshëm. Se ti do të lëvizësh, si do të lëvizësh gjuhën tënde për të lutur Perëndis, kur pra ti nuk e fal armikun tënd? Si do të kërkosh falje? Edhe nëse Perëndia dëshiron të falë mëkatet tua, ti nuk e lejon atë, sepse nuk e ke falur vëllain tënd. Sepse nëse ti vetë akmeresh dhe sulmon kundër ti, qoftë me fjalë, qoftë me sjellje të ngjashme, me atë që të kanë dëmtuar, qoftë me mallkime, Perëndia nuk do të ndryjë më, sepse ti ke marrë dënimin e tij. Dhe jo vetëm që nuk do të ndryjë, por dhe prej te do të kërkoj arsyen
se pse o sodhe në këtë mënyrë pahishme kundër ti. Prandaj të dashur më Krishtin, duke pasur parasysh dhe këto fjalë të Shën Johan Gojartit, le të heqim dorë nga vetë gjyqësia, vetë drejtësia, të heqim dorë nga hakmarrja, të falim, të bekojmë dhe të duam armiqtan. Sepse kështu bëhemi të ngjashëm me Perëndin, ashtu si dhe Krishti thot bëhuni të ngjashëm me Atin tuaj, i cili është i përdorëshëm me të mirë edhe me të keq. Prandaj të dashur më Krishtin, le të mësojmë të falim. Sepse falja është për lavdin e Perëndis, por dhe për shpëtimin ton, por dhe për shpëtimin e të afërmit. Në qoftë se shikoni në jetën e shenjtorëve, shumë shenjtorë i falen armiqtë e tyre, edhe inkuzitorët e tyre, dhe çfarë ndodhi? Ata pra që i torturonin këta shenjtorë, duke par faljen e dashurisë të tyre, pra të shenjtorëve, edhe ata u penduan, edhe ata kërkuan falje, edhe ata pohuan Krishtin, edhe ata u bën shenjtorë. Kështu që shpëtoi edhe viktima, por edhe ai që viktimizonte, sepse Perëndia nuk e do vdekjen e mëkatarit, po do të kthehet, mbetet e të jetë gjallë. Mendoj që këtu pra ta mbyllim edhe takimin për sot, për takuar në takimin e ardhshëm. Deri atëherë, miru pafshim.